Për të komentuar zhvillimet e fundit politike në vend, do të kem në lidhje të drejtë për drejtë për një bisedë kryeredaktorin e gazetës Panorama Aristir Lumezi. Zoti Lumezi, mirëmbrëma. Zoti Lumezi, më dëgjoni? Faleminderit për ftesën. Dhe unë do da pikërisht ta nisim nga deklaratat, nga komentet e presidentit. Po, ju dëgjoj shumë mirë. Do da ta nisim bisedën së bashku nga deklaratat, komentet e presidentit Republikës Meta lidhur me protestën e 8 janarit, por jo vetëm, dhe për zhvillimet në Partinë Demokratike për çarjen në këtë forcë politike. Ju si e pat deklaratën e tij? A kishte pozicionim të presidentit me njërën palë si kurse pretendon Partia Demokratike kur tha se sot Meta nuk e fsheu aleancën e tij me Berishën? Të gjitha shpjegimet dhe qëndrimet e presidentit Meta sot, për mendimin tim, në optikën time ishin qartazi në krahut që sulmoi Partinë Demokratike, pra në krahut të Zotit Berisha, sepse gjatë gjithë shpjegimeve të tij dhe qëndrimeve që ai mbajti, i cekur ishin në një fush beteje dhe kishin dalë në një duel. Ndërkohë që njëra palë, pra Zoti Berisha sulmoi selinë e Partisë Demokratike, ndërsa pala tjetër, ajo e Zotit Basha dhe e Partisë Zyrtare Demokratike, ishte brenda selisë e mbrojtur, e fortifikuar ashtu siç është thënë, siç e kemi parë, për t'i bërë ballë këtij lloji, këtij sulmi, sepse nëse aty do hyej pa kërcënime, pa paralajmërime, s'kishte pse viheshin fortifikime, por kërcënimet ishin të tilla për të mbrojtur, sepse Zoti Berisha me mbështesis e ti kishte hyrë dhe 2-3 herë tjera në Partinë Demokratike, por parlamentimi i kësaj me çdo mjet. Pozicionimi i Zotit Meta ishte i njëanshëm. Unë kam vënë edhe një detaj dhe ditën e protestës, kur Zoti Meta reagimin e vetëm që bëri ishte vetëm pasi nga brenda selisë u shkoi te fikja e zjarrit. Pra ai reagoi vetëm si pjesa jashtë sulmit, nuk reagoi për rreth të themi një orë, rreth një ore, nuk reagoi ndaj atyre që kishin shtyr dyert, kishin thyer xhamat dhe po tentonin me shumë mjete, me mjete nga më të ndryshmet që të shpërthenin dyert. Deri në atë momente Zoti Meta nuk reagoi. Dhe pasi nga ato vrimat e dyerve ulshua pluhuri i fikësve të zjarrit, vetëm atëherë pati reagim të Zotit Meta kur kërkoi, bëri apel për ruajtjen e qetësisë. Por gjithsesi Zoti Meta, që nga ai moment po, e kuptoj. Ka qenë i pozicionuar. Po gjithsesi Zoti Meta u shpreh dhe sot që dhuna nga të dyja palët është e papranueshme. Por përmendi dhe atë që Zoti Berisha e quan revolucion, që nuk e pranon këtë term nga e Zotit Berisha, që një herë na drejton dhe një herë e drejtojmë. Zoti Meta vetëm një përgjegjësi i vuri Zotit Berisha për revolucionin e tij që nuk i ndoqi dhe nuk i kontrolloi militantët e tij në veprimet që bëri, por thirrjet, organizimi dhe instruktimit, themi, sepse një lloj instruksioni ata e kanë pasur. E kam thënë herë tjera që njëra protestë nga tjetra, nëse njëra është e dhunshme dhe tjetra është pajisore, varet vetëm nga instruktimi dhe si janë orientuar njerëzit për të vepruar në atë protestë. Nëse njëra është pajisore dhe tjetra është e dhunshme, do thotë që është dashur që të bëhet e dhunshme dhe nuk ka dalë jashtë kontrolli në mënyrë të papritur apo instinktive nga individ të ndryshëm. Është lënë që të shkojë atje dhe paralajmërimet ishin të tilla. Vetëm në këtë moment besoj Zoti Meta ishte kritik ndaj Zotit Berisha, por në të gjithë analizën tjetër që bëri ishte pro Zotit Berisha dhe kundër Zotit Basha, ndërkohë e thash që ishin në disproporcion palët, ndër luftuese themi në thonjza, sepse njëra ishte e vendosur politikisht dhe tjetra ishte e vendosur ushtarakisht për ta marrë një kala e cila ishte fortifikuar për ato arsye që unë e thash më parë. Po. Mirë, ndalemi pak edhe në zhvillimet e Partisë Demokratike, meqense prej muaj tashmë aty është edhe vëmendja më e madhe mediatike dhe duke u ndalur specifikisht edhe tek protestat e 8 janarit dhe debati më i madh që po bëhet sot është ndërhyrja e policisë së shtetit gjatë protestës. Partia Demokratike pretendon
Demokratike Zyrtare pretendon që policia erdhi me vones, ka ndryhyr me vones, por ndërkohë pala tjetër, grupimi i Zotit Berisha e quan tashmë ndryhyrjen e policisë me pak fjalë ndryhyre e policisë, le të themi vulos aleancën mes Ramës dhe Bashës. Ju si e shihni Zoti Lumezi? Për mendimin tim, policia duhet të pasur momenta apo element kur ajo ka dashur ta përdor për ta agravuar pozitën e njërës palës sulmuese, pra për t'i dhënë publikut të gjithë atë imazhin e një sulmi të dhunshëm deri në ekstrem, dhe ishte pikërisht momentet e ekstremit kur aty mund të rrezikohej jeta e njerëzve, atëherë ishte u bë mundur dhe ndërhyrja e saj. Por nëse do shikojmë debatet që janë bërë brenda, apo vetë protagonistët që kanë qenë brenda selisë në mbledhjen me Zotin Basha, kemi qëndrime apo rrëfime deponime tyre që ata janë ndier të rrezikuar dhe kanë qenë ata her pas here që kanë bërë thirrje që flajmërohet policia. Pra, dhe nga brenda ka pasur një lloj hezitimi që gjërat nuk do arrin deri në një pikë konfrontimi fizik. Por policia nuk është se nuk e ndiqte, e kontrollonte situatën dhe të paktën atë derën e blinduar e kontrollonte deri në momentet kur ajo u bë rrezik, domethënë potencialisht rrezik për jetën e njerëzve që ishin brenda, sepse irritimi dhe karikimi që ata sulmuesit apo mbështetësit e Zotit Berisha shumë të gërsuar kishin ndërmarr, ishte sillte një rrezik ndoshta edhe për jetën. Ndërka i duket se protestat e janarit ishte pika kulmore, le temi, i gjithë përçarjes brenda Partisë Demokratike, por si Zoti Berisha, ashtu dhe Komisioni Rithemelimit të Partisë Demokratike, deri tani të pakën ka lënë të kuptohet që nuk do të ketë protestat, të pakën tani afër, dhe me sa duke kanë zgjedhur një tjetër strategji, që është ajo takimet me bazën, me demokratë në qytetet të ndryshme të vendit. Përse mendoni se ka ardhur ky ndryshimi kësaj strategjie? Për mendimin tim është disi edhe imponuar, sepse nëse foltoret që u zhvilluan qytetet kryesore të vendit adresonin kritika ndaj Zotit Basha për leadership të dobët dhe si njeriu që nuk do ta çonte kurr Partinë Demokratike në pushtet, pra ishin disa kritika parimore dhe brenda një debati demokratik, prandaj dhe ishte edhe një mbështetje dhe nga deputet, dhe nga intelektual, dhe nga njerëz, dhe nga militant gjak nëzet, por pra kishte një fash shumë të madhe të personave që merdhin pjesë atje. Ndërsa, më falje, ndërsa pas degradimit të protestës së 8 janarit në format nga më të dhunshmet, besoj se Zoti Berisha ka nevoj për një qetsim të situatës nga ana e mbështetësve të tij, jo vetëm qetësim, por edhe një lloj sqarimi, edhe nga frika ndoshta se mund ta braktisin. Dhe ky mund të jetë një lloj karikimi i të gjithë mbështetësve të tij. Mos harrojmë edhe nuk përjashtohet dhe mundësia e një kërcënimi diplomatik që ai mund të ketë marrë. Dhe si e shihni në vimësi gjatë ditëve, javëve në vijim deri në datën 22 mars? Situatën brenda Partisë Demokratike? Dy kampet besoj paktën protagonistët e këtyre kampeve, ku diun ata të përjashtuarit, Zoti Berisha, Flamur Noka dhe të tjerë që kanë qenë më të nxehtit në këtë reagim të dhunshëm, nuk besoj se rikthehen më në Partinë Demokratike, pra nuk do të pranohen më, se ndoshta ata do donë shumë që të hynin atë korridore, por janë përjashtuar një herë mirë dhe nuk besoj se ngjiten më me pjesën tjetër. Grupi i deputetëve që janë lënë pending, të pa përjashtuar, por të paralajmëruar, të pezulluar, janë në një periudhë, ndoshta u është lënë një periudhë reflektimi si nga ana e Partisë Demokratike, por dhe ata për veten e tyre, për të parë se cila është ana më e mirë e historisë për ta më shumë, sepse Partia Demokratike kuptohet që ka një trajektore, nuk mund të kthehet pas apo të bëhet
të etiketohet si një parti që kundërshton apo i vjet një qëndrimit të Departamentit Shtetit dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Besoj se do kemi dy palë të cilat do konsolidojnë largësinë mes tyre dhe mendoj se betejë si në parlament mes të dy grupimeve do jetë kush do t'i marrë më shumë mbështetës njëra tjetrës. Po. Dhe jam i bindur që kjo dileme madhe brenda Partisë Demokratike, jo për zotin Berisha, por për pjesën tjetër, ata që mund të krijojë edhe një grupim brenda do të zgjidhet vetëm me votë. Pra do jetë shumica që do krijojë secila palë, e cila në një moment caktuar do provohet se sa mbështetës ka. Ai që ka mbështetës më të shumë do marrë edhe drejtimin e partisë. E qartë. Zoti Lumezi, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit edhe ju.